Do tjetë ndoshta ambasada italiane më e bukur në botë. Është më e reja dhe me patjetër përmban për parësit e një arkitekture moderne. Kundrejt asaj ekzistuese që do të shembet në rrugën Ismail Qemali për balë radio-televizionit shqiptar në Tiran. Pasi nuk i përmbush më nevojat funksionale, por edhe estetike. Është studioja projektuese RS dhe arkitekt italian Daniele Fanciullaci, që kam paraqitur sot në Universitetin Politeknik të Tiranës, pas një vitje gjysme që kur u hodh ideja po aty për godinën e re, por që tani është arritur të konfigurohet pamja ambasadës së re të Italisë në vendin tonë, që do të përmbledh ambasadë, konsulat, Institutin Italian të Kulturës në një hapësirë të vetme. Morën pjesë 28 studio ndërkombëtare në GAR, pan projekte shumë të bukura nga të gjithë, donin që projekti që paraqista më të mirën e Italisë të gjurmëve të historisë arkitekturës italiane në Shqipëri, në Tiranë, të ishte një simbol i tyre, të ishte një pikë referimi për qytetin, se do t'ju përkas italianëve edhe publikut mbar shqiptar, dhe do të jetë një selime hapësirë për të gjithë, ku mund të çelen ekspozita, do të ketë bare ku të konsumojmë së bashku një kafe, do të ketë hapësira publike për të bashkuar shqiptar dhe italian. Ne përballuam garën me idenë se si të kombinojmë një ndërtesë funksionale, solide, të sigurt, të hapur dhe transparente, të disponueshme dhe shoqërizuese, duke futur edhe shpirtin e vendit ku gjendet, të ruaj sensin e bukurisë dhe qetësisë. Na u desh të futeshim në brendësitë të oborrit për të krijuar një trotuar, një pedonale që publiku t'i afrohet ambasadës, përdorimi materialeve, rifiniaturave, do të kujtoj arkitekturën italiane, por përzierje edhe me trashëgimin shqiptare. Kemi projektuar një ndërtesë mesdhetare prej 3 katësh, dy ndërtesa të ndara nga një hyrje, me një konsum të ulët energjie me panele diellore e materiale të tjera në respekt të mjedisit dhe të mbrojtjes sismike. Celia e ambasadës italiane me shumë gjasa, ambasada italiane më e bukur në botë. Patjetër do të ketë një hapësirë për burokratët e për diplomatët, po pjesa më e madhe në fakt është për të jetuar dhe për të shkëmbyer energji me qytetin. Dhe kjo është besoj një nga idetë kryesore që u vlerësua në projektin fitues. Italia po dikton trendin e asaj që duhet jetë arkitektura ndër vite dhe ka kuptuar shumë mirë vlerën e mikpritjes shqiptare, vlerën e dialogut. Pas ndoshta 10 vitesh apo 20 vitesh, Tirana do të kthehet në një destinacion për të studiuar zhvillimin e arkitekturës së këtyre viteve. Për realizimin e godinës së re të ambasadës italiane në Shqipëri, puna fillon që sot dhe parashikohet të zgjasë 3 vite.